ka biznese dhe më thënë të cilat fokusohen pak të ajo pjete historia dhe ma bit fakti që kanë sukses po aqë sa kanë dhe idet inovative. Ose ndoshta edhe më tepër disa, se duke di, por shoh një tendencë të supermarketit apo dhe te klienti më së shumti që po fokusohet përveç se tek ato ide teknologjike apo ato shërbime teknologjike inovative, po fokusohet dhe diçka tek pjesa e historisë. A keni donë në lidhje në punën tuaj të përgjithshme që njerëzit ndoshta duan diçka nga historia, ndoshta të kanë kërkuar një objekt që ndoshta përdore para 20 Po. apo 50 viteve që kanë pasur prindit e tyre në shtëpi? Tani do të them çfarë ndodhte para 7 vjetësh dhe ku jemi sot. Para 7 vjetësh në momentin që unë thoja, mobilet kanë histori, të sjellin historinë e personave që e kanë patur më përpara, historinë e personave që kanë ndikuar mbi të, historinë e personit që do e marrë në shtëpi. Unë i tregoja këtë, klienti nuk donte t'ia dinte. Flasim para 7 vjetësh. Kështu që unë fillova duke hequr dorë nga të bërit empatik të klientit tim, sepse në fund fare klienti donte produktin dhe nuk donte t'ia dinte fare se çfarë fshihej mbrapa. Ekologjik apo jo, social apo jo, nuk ishte në interesin e tij apo të saj. Dhe di të them që tani sot gjërat kanë ndryshuar jashtëzakonisht shumë. Generation X, gjenerata e re që po vjen, është një gjenerat humble, me ndjenja dhe me emocione, që gjërat janë të drejtuara prej saj, dhe sigurisht që do jenë blerës të zgjuar dhe jo konsumator. Dhe kemi fatin e madh që sot klienti tashmë të jetë ndryshe dhe të blejë gjërat që përcjellin emocione. Gjërat që kanë një histori mbrapa. Teknologjike, jo teknologjike, inovacion, jo inovacion, këtë dhe jetë një gjë tërësisht e parëndësishme, e vetëm një gjë që do këtë rëndësi janë njerëzit, natyra, kafshët. Kushdo që tregon mbrojtje dhe përkushtim dhe tyre tre elementve, do këtë shumë sukses në të ardhmen. Shqipëria ngelet mbrapa botës në këtë aspekt, por prapë shikoj që moshat 20 vjeçare janë me një ritëm shumë të shpejt, njësoj të barabartë si 20 vjeçarët në çdo vend tjetër të botës. Edhe kam shumë besim tek ata. Po, e vërtet, dhe kjo tendencë sa vjen e porritet, qoftë për pjesën e objekteve, por qoftë dhe pjesën e ushqimeve. Kjo parë tani që restorante apo edhe agroturizmi, po edhe individ që shesin, dhe më thënë, produkte naturale, apo ndoshta ushqimet cilet kanë histori, janë ato cilet shikohen më tepër nga klientit. Pra çdo gjë që ka lidhje me mbrojtjen ndaj natyrës ose mënyrën si prodhohet nuk dëmton natyrën, nuk dëmton kafshët. Është me mision social brenda, ka histori, ke çfarë të tregoj. E është krijuar pra si ky sapuni që thash natyra ime, është krijuar në një fshat të mirëditës. Un para pëlqej të blej atë sapun, sesa të blej një sapun Dove në supermarket. Sepse aty unë kontriboj për një çështje më madhore se sa thjesht sapuni. Dhe besoj që pjesa më e madhe e njerëzve, sidomos pas pandemisë, se njerëzve ndërkohë, siç kam ndryshuar rrona, apo ke ndryshuar ti, po ndryshojnë edhe shumë të tjerë, do jenë akoma më të përgjegjshëm për formën e blerjes. Dhe besoj që është një moment shumë i rëndësishëm për të mshu fort produkteve vendase, çfarë do lloj produkti që të jetë. Duhet se së bënd të jemi konsumatorët primar të produkteve që prodhojnë në Shqipëri dhe të shërbimeve që ofrojnë në Shqipëri. Të mira të këqija, ashtu si çun përmendja që klienti ka përmirësuar panën, edhe ne si klient duke qenë përdorues i këtyre produkteve apo shërbimeve, mund t'i bëjmë këta individ që prodhojnë apo ofrojnë shërbime që t'i përmirësojnë ato. Po, shumë e drejtë. Edhe shpresoj që kjo kulturë të rritet në të shumica e personave, të shumica e qytetarëve shqiptarë. Po e kemi vetë Në në put... dorë, është varet se si e promovojmë edhe se si shtymë njëri tjetrin për që janë konsumator të përgjegjshëm, edhe ta duam këtë vend. Po, e drejtë. Në punën tuaj të përditshme, kur merrni ato materialet drusore, materialin e parë, si duket situata? Dhe më thënë,
sa të ndohë të rjevin është Shqipëria nga materiale drusore të cilat ndoshta në qofë se lijen aty dhe mund të ndosin, por në moment që ju merëni ato kthehen në diçka tjetër, po a keni, a gjeni do më thënë materialit të tila? Po nga përshtypje që më bërë dy pyetje njëkohësisht, po gjej materiale, kemi individ të cilët grumbullojnë për ne, i kemi prej 7 vitesh praktikisht. Në të njëjtën kohë ka shumë individ, persona familjar që njoftojnë në momentin që po ju prishet shtëpia për një pallat ose që kanë një mobilje që nuk e përdorin dot më, vijnë dhe na kontaktojnë. Kjo pjesë nuk është problematike. Në aspektin e ndotjes, Shqipëria ka përshtypjen bën përjashtim nga vendet e tjera të komunitetit evropian, sepse ne e kemi në natyrë që duam të nxjerrim para nga gjithçka, që jemi të varfër, edhe kjo na motivon për të qenë kreativ. Kështu që një pjesë e madhe mbetjeve drusore që janë paletat rikthehen në komunitetin evropian të rregulluara dhe të sistemuara nga fabrika që punojnë enkas për këtë gjë. Pjesa e tyre e mbetur që nuk rregullohen dot praktikisht vjen te pezana apo te disa individ të tjerë, të cilët i përdorin për qëllime të brendshme transportimi dhe nuk prish punë. Në momentin e ndërtesave të vjetra, pastaj problemi është pak më delikat, sepse pjesa më e madhe e tyre shkojnë për dru zjarri, që praktikisht, e vetëm anë negative e saj është CO2 emission, dioksidi karbonit që emetojnë në ambient. Por nuk mendoj se Shqipëria është një vend shumë shumë problematik në pjesën e ripërdorimit të drurit, pra se jemi njerëz shumë kreativ. Edhe një njeriu në rrugë t'i japësh 2-3 drasa, një çekiçe dhe ca goshta, e sigur që do krijoj diçka me të. Edhe më shumë do krijoj diçka se sa do t'i hedhin plera. Po, e kemi këtë në kulturë. Gjithashtu, kush është një fenomen pak të nishtë që e gjevën në rejë të këne si komunitet, një fenomen që ju e vini shpesh. Ndoshta, mund t'jetë dhe i keqë ose dhe i mirë, por që në punën tuaj të përdiqme e hasë një shpesh. Në çfarë aspekti? Në konceptin e kulturës, tonë, si qytetarë. Tani duhet përfshim dhe vetën, do të thënë, unë mendoj se kultura e sipërmarrjes në vetvete, pavarësisht se ne gjithmonë kemi tentuar të bëjmë sipërmarrje, nuk ka ekzistuar. Edhe sot ne jemi shumë primitiv në formën e të bërit të sipërmarrjes, pra të shfrytëzimit të aseteve që të jep teknologjia, të shfrytëzimit të internetit, në tërsinë e vet, faqen e webit, të paturit të media sociale, të menaxhimit të tyre në mënyrë të durse, nuk është çështja të kesh një media sociale që i bën fot dhe nxjerr gjëra që s'kan vlerë. Mendoj që jemi primitiv në sipërmarrje. Jemi primitiv në bashkëpunim, jemi primitiv, dhe kur them fjalën primitiv, nuk është kaq kontekst negativ, sepse vazhdojmë te kjo familja patriarkale. Pra ne i kemi format, i kemi të ngulitura në mendje, madje edhe mendoj edhe genetikisht, sepse përsa ko janë transmetuar tek unë edhe tek ca të rinj që bëjnë sipërmarrje. Nuk kemi evoluar shumë në aspektin e sipërmarrjes. Në shpejtësinë se si dhe ku është Europa. Kështu që bashkëpunimi midis njëri tjetrit është një nga hallkat më delikate. Kur them bashkëpunim, flas bashkëpunimi midis sipërmarrjes, të rinj të vjetër s'ka rëndësi, bashkëpunimi brenda të njëjtës kategorisë sipërmarrje, të paturit të dhomave, simpoziumeve ku individ me interesa dhe kërkesat të përbashkëta mblidhen dhe i kërkojnë dhe i shqyrtojnë interesat dhe kërkesat, të gjitha këto na kanë lënë shumë mbrapa. Akoma më mbrapa se Kosova, i cili është një shtet shumë i ri, por që ka filluar të ketë këto struktura shumë mirë të ngritura dhe bashkëpunimin me dëshirë pa dëshirë ata e bëjnë, sepse është vetëm një formë për të shkuar përpara. Ne edhe kur unë kam një punë për Kristin, sepse nuk e bëj dot vetë, unë nuk ja delegoj Kristit, sepse Kristi nuk duhet punoj. Kristi, pse të ketë Kristi punë? Do të thënë ne jemi pak të vetëm në mënyrën e menaxhimit të punës. Po besoj që këto shoket që po na ndodhin vazhdimisht do na bëjnë të kuptojmë që por po su kapën për dorë dhe jetë shumë e vështirë. Shumë e vërtet, dhe është diçka që ne e kemi mbartur, ndoshta sepse kemi pak munges ose kulturë, munges kulture të sipërmarrje, sepse dihet që jemi të rinj në pjesën e
e sipërmarrjes apo dhe tregut të lirë. Më thuaj, sa ka ndikuar pana gjatë disa kohë te grupet e marginalizuara? Tani ne mbajmë edhe statistika, do të thënë, duke qenë se jemi qenë pjesë e shumë konkurseve, kemi patur edhe quhet impact evaluation, do të thënë sa impact kemi lënë në aspektin mjedisor edhe social, duke qenë se janë dy pika shumë të rëndësishme të panës. Ne kemi trajnuar rreth 70 persona deri më sot. Numri i vogël apo i madh nuk di të them, po unë jam shumë e lumtur, të cilët punojnë të gjithë pa përjashtim. Një pjesë te PANA dhe një pjesë në entitete të tjera në të njëjtën fushë. Praktikisht 70 persona, jeta e tyre nga pas një profesion, tashmë janë brenda profesionit, dhe unë mendoj që kjo është arritje shumë e madhe. Në të njëjtën kohë, sipas llogariteve që nuk janë 100% të sakta, sepse është pak e vështirë ta llogarisësh, por ne kemi shpëtuar rreth 17.000 pem dhe kemi përdorur rreth 1.000 ton mbetje drusore deri më tani. Faktën. Dhe besoj që ndikimi fakt më i madh i panës në fund fare të ditës është tek ajo që ta thash në fillim, tek impakti që pana ka lënë jashtë kufive të Shqipërisë, duke treguar që vende si joni mund të bëjnë gjëra shumë të mira edhe me vlerë, dhe në të njëjtën kohë impakti që ka lënë te njerëzit, jo të punësuarit, por te klientët, tek ata që kanë parë punën e panës, për të bërë ata të ndërgjegjshëm në lidhje me çështjet sociale dhe ekologjike. Dhe besoj që Po, kjo ka qenë fitoria më e madhe e panës në këto 7 vjet. Ka ndryshuar jetë njerëzish, është përpjekur të mbrojë sa mundet natyrën dhe në njëjtën kohë mendoj që ka ndikuar në evolucionin e disa individëve. nëse unë do ta konsideroj si diçka shumë mirë për këto grupe, sepse ndryshe nga që kemi parë shpeshherë që janë dhima, vetëm dhima që mund të zgjasin në një periudhë goxha të shkurtër, ndërsa ky trajnimi dhe aftësimi për punë është ndihmë goxha e madhe, por e lodhshme nga ana juaj, por që në fund të fundit krijon njerëz të cilët janë të aftë që të mbajnë veten, dhe kjo besoj që është ndihma më e madhe që mund të bësh atyre personave. Besoj çdo lloj forme ndihme është pozitive, edhe projektet kanë një ndikim shumë të madh në jetën e tyre, se praktikisht përmes projekteve kanë ardhur këta individë janë trajnuar të punë. Por besoj fort që dhënia e një aftësie për punë, çfarëdo lloj pune, do të thënë në varësi të dëshirave dhe pasionit që mund të ketë individi, sigurisht që i hap shumë rrugë për të ardhmen. Por prapë nuk dua ta theksoj fort të pjesën grupet marginalizuara, persona ndryshe etj etj, sepse unë besoj fort që ne jemi të gjithë të barabartë. Kjo është një prapambetje e shoqërisë tonë që ka këto koncepte dhe diferencime sociale, të cilat nuk duhet të ekzistojnë dhe nuk ka asnjë motiv dhe arsye për të ekzistuar. Është shumë e vërtetë që ne jemi të barabartë me këto grupe apo edhe qoftë edhe me persona të cilët ne i quajmë me Nuk aftësi janë ndryshe. grupe, emrat ja kemi vënë ne, prapë. Ata janë njerëz si ne, emrat, epitetet ja kemi vënë po ne. Me këta persona që ne i quajmë me aftësi ndryshe, unë po marr rastin e kroati apo serb, nuk e di, është një supermarket shumë i famshëm që nuk ka as krah dhe as duar, dhe është një Niku, nga Niku. po, dhe është një nga public speakerat dhe motivuesit më të mëdhenj të kohës së sotme. Dhe për ai e ka kur dëgjon historinë e tij është përveç se drithëruese po dhe shumë motivuese në kuptimin se ai e vën gjithmonë në dukje atë faktin që okay, unë jam i vetëdijshëm për disa gjëra që nuk mund t'i bëj, jam shumë i lumtur dhe shumë i vetëdijshëm për shumë gjëra që arriti bëj dhe për këtë nuk ndihem keq. Dhe ai ka vazhduar ashtu, shpresoj që shumë persona si ai të vazhdojë qoftë si përmarrje por edhe në fusha të ndryshme që të jenë të suksesshëm pa marrë parasysh paragjykimet të tilla që ekzistojnë pothuajse në çdo shoqëri, ekzistojnë si paragjykime. Kam përshtypjen ideja kur ti kthesh një person motivues është për të ndryshuar realitetin e shumë njerëzve të tjerë
Së pari së brëndshmi, pra që ata të besojnë të vete e tyre, dhe së dyti, pastaj të ndryshosh dhe komunitetin. Dhe kjo të jetë një luftë e vazhdueshme se gjithmonë do dalin për kufizime dhe epitete të reja se natyra njerëzore ka në vetvete unin dhe egon shumë të lartë, duke dashur duke gjithmonë një pjesë më superiore se sa pjesa tjetër. Shumë vërtet. Kush është hapi i radhës i panës? Kush është një objektiv që ju a keni vendosur që do të arrini në kohët në vijim? Pana ka shumë objektiva, disa prej tyre janë duke ndodhur. Mund të them që të një gjë shumë bukra, por përsa kohë nuk janë të dukshme akoma për publikun, unë preferoj të mos flas se nuk dua të krijoj iluzione se jetës nuk i dihet kur. Mendoj që do punojmë fort shumë për ndryshimin e shumë strukturave në aspektin e urbanistikës, duke më shuar fort tek ajo që unë ditë bëj shumë mirë, pjesë arkitekturës dhe urbanistikës, edhe në të njëtën kohë, të arrim jashtë kufive në një forma për një tjetër. Edhe unë presoj që shumë shpet jetë një objektiv që ju do të arriti në një kohë gëzatë të shkurtër me gjithë impaktin që jepni të publiku. Tani, më thuaj një mesaj që ju ndoshta doni të apërcilni për gjitha ta cilët duan të ndjekin një supermarje për më tepër për vajzat, sepse supermarja në Shqipëri për paragjykohet në qoftë se do jetë një vajzë dhe ndoshta është pak më vështirë për to që të ndërmarrë një nismë të tillë sepse ndoshta paragjykohen se e kanë më të vështirë. Kush jeni mesazh që ju do t'ja përcjellni? Tani po vim për çështën si fillim se unë këtë ja kërkoj këtë mesazhin të gjithëve të takimeve me panën, edhe të gjithë më thonë, o po bëj çfarë them tani? Dhe duke qenë se nuk më kishte paralajmëruar, po them dhe unë po bëj çfarë them tani. Jo. Unë mendoj se kushdo që po jeton në këtë periudhë, qoftë i vogël i madh, i ri apo i vjetër, femër, mashkull, LGBTQ+, çfarë do lloj gjëje që ndihen dhe duken dhe duan të tregojnë veten e tyre, e kanë të gjitha mundësitë e arta për të bërë gjithçka. Gjithçka është e hapur, edhe gjithçka është në pllëm të dorës për të rritur, për të zhvilluar në radhë parë, që unë mendoj janë dy gjë shumë të rëndësishme në jetë, edhe në radhë dytë për t'i bërë ndrat realitet. Unë mendoj se nuk ka limite dhe kufi, mendoj se ka vetëm dëshirë edhe pasion për t'i bërë gjërat. Mendoj që nuk duhet ndalojnë asnjëherë edhe të vazhdojnë të kërkojnë më të mirën tek vetja, jo tek të tjerët. Gjithçka varet nga ne. Po, kush dohet një profesion, mund të themi apo e ardhmja e vajzës tuaj që ju do donit fort që ajo ta ndiqni apo do ta leni që ajo të jetë vet. Vajza ime duhet të jetë e lirë. Mund të mos ndjeki dhe asnjë profesion. Mund të bëj çfarë të doj në jetën e saj. Rëndësi ka të jetë e përmbushur, të njohë veten dhe të jetë e lumtur.